Prezidenti rrëzoi me shumicë të votash kërkesën e grupit parlamentar të Partisë Socialiste për të shtyrë nga kalendari 3 javori punimeve projekt vendimi mbi lënien e imunitetit. Tre grupe parlamentare i kanë kërkuar Komisionit Venecias të interpretojë për përshmërim me kushtetutën të projekt vendimit që e ka ndërmarë Parlamenti Shqiptar. Deputetet e shumicës së djathtë u shprehën kundër kësaj kërkese, duke lënë në fuqi diskutimin e çështjes së imunitetit në 3 nëntor. Projekt rezoluta e propozuar nga socialistët për statusin e Kosovës u la të shqyrtoi më parë nga Komisioni i Jashtëm Parlamentar. Deputetet e opozitës i kërkuan ministrit Gjana anullimin e vendimit të tij për të lënë në fuqi heqjen e aksizës së karburantit për fermerët, çfarë u kundërshtua nga kreu i bujqësisë. Parat që janë disponuar për të shpërndar naft për fermerët, nuk kanë përfundu të këfermerët. Pra, nuk kemi hequr gjë fermerëve. Nuk është se fermerët e kanë marrë deri sot karburantin dhe sot nuk e marrin. U ha kemi hequr nga dora disa grupeve ndërmjetëse. Kuvendi e miratoi me elektronik proces verbalin e seancës së kaluar parlamentare, me qënë se socialistët ngritën pretendimin se projekt vendimi për ekspertizën ndërkombëtare në Alp Telekom nuk ishte siguruar kuorumin e nevojshëm të votave.